do të njohim me profilin e një artisti. Ai quhet Ervist Kalia dhe prej 15 vitesh ai ushtron profesionin e një piktori. Piktori profesionist i cili arrin që të gdhën me lapsin e ti shumë bukur portrete nga më të ndryshmet. Do të shohim se si është një ditë e Ervisit, por gjithashtu edhe si ka qenë ky rrugëtim i tij artistik. Visi të ndodh shpesh që të shpërqendrohen nga puna? Përshëndetje. Gjatë ditës? Jo, si zakonisht jo. Sot do të më falësh nëse do të marrë disa minuta nga dita jote, por dua që të gjithë art që ti krijon, kaq bukur dhe kaq të veçantë, të ndaj me të gjithë teleshikuesit e programit Si në Familje. Faleminderit dhe mirë se na erdhët Si në Familje, dhe ju mundon të ju presë Si në Familje. Është kënaqësi që të kemi jonë. Kënaqësi edhe për mua. Visi, si ka qenë rrugëtimi artistik? I thjesht? I lehtë? Jo, nuk ka qenë shumë i thjeshtë, ka pas sa sfida që jam detyruar t'i kaloj, por janë sfidat më të bukura që jam kaluar dhe është rrugëtimi, besoj që jam shumë kënaqur që kam kaluar këtë rrugëtim dhe pres vazhdoj akoma më lart. Kur thua sfida, a ke fjalë ndoshta për edhe për egërsinë e tregut? Jo, ajo ka ardhur çik më vonë, më them që ne startin e nisën e qasën e parë ndaj fushës startit, sepse unë vinë një fshat i Laçit, dhe kultura në ato zonat të kohë ishtë akoma që arti nuk është një profesion që të jep të ardhra. Edhe kam pas sfidën e parë me të njohurit që nuk me mbështesin, përveç se nuk me mbështesin dhe me veni sfida që mund të vazhdojsh një profesion tjetër. Kjo ishte e para. Pasaj starti që ishte liceu, ajo ishte një periudhë shumë e bukur, pasaj vazhdojnë sfida tjera pak më të forta. Visi, ju më vonë përfunduat Akademinë e Arteve, vazhduat studimet në Akademinë e Arteve? Bëra kërkurimin, pjesmanë, pasi marove liceum me rezultate shumë të mija, ma di isha ndera ta që kisha mo shumë qmime, sepse në atë periud liceu kishte shumë kërkurime, dhe kisha shumë qmime, realisht. Dhe kisha një vetë besim dhe nga gjithë shkolla që këj po dhe fitoja pa tjetë Akademinë, dhe unë përbërova si gjithë, sepse ëndra imi ishte të isha një piktor, por dhe një piktor diplomum, sepse me ndonim që të jesh piktor duhet jetë vi diplomum në atë kohë. Dhe unë konkurova si të gjithë miqtë e mi të asaj periudhe. Ishte diçka, nuk e di se qa ishte mirë, por unë dora me 0 pikë. Akoma nuk e di aksion e vërtet. E mban mend çfarë pune ke konkuruar atëherë? Atëherë konkurimi i akademisë kishte tre faza, që ishte dosja, dhe që ishte pikturimi live dhe historia e artit. Tek modeli live të gjithë kishim një grup, dhe ne do e piktorojmë se cilin e stilin e vetë. Unë bërën si atë që bëja gjithmonë, se piktoroj atë portret. Kur ishte rezultati që do të dilqin se si kemi dalë me pikat, ishe i vetëmi që dola me 50.0 pikë. Kjo është ajo që ishte një sfit, ishte një përbalje, sepse atëherë ishe akoma i brisht si natyrë dhe mendoja që okej, për derisa jam me 0 pikë, do të thoj që nuk jam i kësaj fushë, por ai pasioni brëndshëm ishte pasaj që thoi, okej, nuk jam për ato, unë mund të bëm për ato dhe për të gjithë tjerë, dhe realisht e me dha një fuqi, unë e mora si një fuqi, një fort, si e që për të vazhdua më fort, dhe realisht në momente që kam marrë përgjigjen, për 2 javë, unë po thëmë mjes drejt darkë vetëm duke pikturu, dhe për 2 javë unë kam hapë ekspozitin e parë, personale që në moshën 18 vjeçare, ekspozit me 20 punime, për 2 javë besoj që ishte gogja arriti. Dhe sa mirë që nuk u dërzove, dhe sa mirë që e vijove këtë ëndrën dhe punën tënde, sepse ja ku je tani më, një piktor i cili është i afirmuar, edhe kërkesa në fakt që duket edhe nga studio që është plot e për plot mbushur me portretet të ndryshme, kërkesat janë të vazhdueshme. Kur ke nisur, kur e mban mend ti pikturën tënde të parë? Nuk dua ta quaj zhgarravin, se në përgjithësi themi ato zhgarravinat e para kur ti ke hedhur në letër, por besoj që ti gjithmonë do kesh ditur të pikturosh bukur që në vegjëli. E mban mend? Punimin e parë pa mbase se mbaj mend, po atë që unë kujtoj të parin është edhe me Elit shpesh. Është një kalë dhe një femër. Nuk e di se të atër isha fëmijë që mbaj mend, dhe nuk e di pse pa tira kam pikturuar këtë që tashi që kam vazhduar studimet dhe jam thedhur në këtë fushë, e di që kali dhe femra janë dy krijesat më të mrekullueshme, si nga ana fizike, si nga ana shpirtërore. Dhe ajo ka qenë punimi që unë e mbaj mend të parin. Një kalë dhe një femër. Kështu.
Mendon që e ke këtë talent, e ke një dhuti që ka falur Zoti, le të themi, edhe ti më pas edhe e ke perfeksionuar. Unë besoj se secili që vjen këtu tjetër kemi një dhuti, ti e kemi një diçka që pse kemi ardhur në jetë. Unë besoj që kjo është e dhunti. Jam shumë i lumtur për këtë që më ka dhënë Zoti për ndihmë. Por është ajo që është një pasion përveç dhuntisë dhe është një punë e përditshme, domethënë unë e shoh sikur ok, kam një brum, por kjo nuk mjafton dhe duhet patjetër vetëm të punoj sa më fort dhe të jap sa më shumë me këtë që më është dhënë. Kur niset të realizosh portretet e para dhe ti realizosh ato në bazë të kërkesave që klientët mund të kishin për të realizuar portretet? Që i vogël kam pas shumë pasion dhe vetëm pikturoja, por që nisi si një profesion ishte që në vitin e parë në liceu, sepse siç e nisi në fillim, mbështetja nuk ka qenë shumë e madhe. Dhe u detyrova dhe për arsye ekonomike unë të punoja që në liceu. Dhe ajo që dija të bëja në atë moshë ishte vetëm pikturoja dhe fillova duke pikturuar miqtë e klasës. Pavarësisht se ishte ndatur për pikturë, unë i bëja ato. Edhe kjo ishte viti i parë ishte që fillova duke bërë disa me dhuratë, disa me pak, pastaj filloi u hapte. Nga vitin 3 i 4 liceu kur isha profesionist që punoja me porositë, më thënë isha për ditë në punë. Ke gabuar ndonjëherë me porositë? Çfarë mban mend ndonjë moment mbase jo fort të këndshëm? Sigurisht gjithmonë dhe nëse do ta ndash. Patjetër që ndaj. Është e parë është punë dore dhe patjetër që nuk do jetë perfekt, madje për të ishte perfekt, mendoj që do ju ishte shumë pikë. Fillimet e askujt nuk kanë qenë perfekte, të gjithë. Jo, edhe tani në vendimsi u shoh gjë, por unë i shoh atë pjesën e gjithmonë, sepse unë mendoj dhe dua që portretet mos jenë thjesht të ngjashme me ty, por të kenë një lloj energjie, të kenë një lloj gjallërie, domethënë të kapje karakterin që ke ti, energjinë, forcën që ke ti, jo vetëm tiparin e jashtëm. Edhe duke mundu kjo, është të di si interpretoj unë. Ti mund të jesh një personalitet shumë i butë, shumë i brisht, por unë në atë moment e shoh me një lloj gërësie dhe unë do të piktoj mundet pak më të zezë, të jap agresivitet. Dhe këto janë ato si gabime në tonësa që mund të quhen. Në momentin që merr porosin për të realizuar një portret, të ngacmon fotografia që ndoshta të sjellin, që më pas duhet të kthehet në një portret, të ngacmon personi, çfarë të inspiron? A ka diçka që ty të ngacmon për të realizuar këtë portret në perfekcion, sepse unë me kaq gjykim sa kam në fakt për pikturën dhe portretet, mendoj që më duken perfekte. Më duken në linja të pastra, një portret i cili lexohet lehtësisht. Gjykimi im ky. Faleminderit. Ideja është sigurisht që çdo portret ka veçantinë e vet. Unë e pëlqej shumë portretin, pra ne punoj vetëm me portret sepse është ndjesia, është shikimi, pak unë këtë shikimi e kam shumë dhe për të shohë asnjë punim nuk kam me syze. Me vinë foto, që janë me syze, në qëfës është foto me syze, unë automatikisht e në dalë. Nuk e bëjë sepse, në qëfës është pjesë asyre, sepse unë, momenti ku piktoj aty me sy, kam një dojë mardhenje me personajë që po piktoj. Si fmi, si vjetër, si ri, unë kam një dojë komunikimi me syte ti. Dhe ajo që është kërse, thash, është pjesë e shikimit. Sigurisht që ka foto apo porosi që janë të një foto jo shumë të qartë, foto të vjetra, por ajo që mundohem të kap është sa më shumë të ngjaj karakter, dhe ajo që më ngacmon është se po të shoh jam këtë bardhëzia dhe ajo kontrasti, pavarësisht se është vjetër, unë mundohem të japa një kontrastit. Zakonisht për pikturën, të paktën vitet e fundit duket sikur njerëzit edhe janë qasur akoma më shumë edhe për portretet, duke i parë ato edhe si një mundësi për t'i bërë dhuratë. Si ka qenë kjo marrëdhënie? Mendon që ka ndryshuar me kalimin e viteve? Sigurisht ka ndryshuar shumë dhe jam shumë i lumtur që edhe në Shqipëri po futen këto ujë që duhet të jetë një punim dorë në shtëpi, një pikturë. Si dikur mbanim në shtëpia tona vetëm portretet të personave që nuk apo të personave që nuk rronin më, ndërkohë që tani mund të shijojmë veten teksa që ndron varur në mur. Akoma është vene disa vene në disa persona që kanë akoma këtë idenë që në qovë se do bësht një portret dhe tjetë pa tjetë një njëri që nuk jeton më, por fatë mirësisht jo ka fillu të ndryshoj dhe kanë fillu të kuptojnë që mund të kesh një portret tatin, mund të kesh një pikturë, thjesht dhe vetës tatët, pa shikosh të njësh aty.
Dhe ka ndryshu, du të thëmë që në fillim kanë qenë sfida shumë të mëdha sepse prosit nuk vinin, nuk e kuptonin këtë dhe ide. Po fatmirësisht me punë të përditshme, sepse është bërë me vërtet jo vetëm nga unë, dhe nga shumë të tjerë, është bërë një punë, unë mendoj që është bërë një punë i madhe nga një artistët e rinj, duke punuar me portrete, sepse artistët e vjetër të kohës para nesh janë shumë të talentuar, janë shumë të mirë, por kanë shfaqur apo kanë edukuar njerëzit vetëm në anë të peisazheve, nuk kam asgjë ndaj peisazheve, i mrekullueshëm në atë që përfaqëson. Por kanë bërë vetëm me peisazhe, natyra qeta dhe në portrete nuk ka qenë një lloj ideje që nuk duhet portreti. Kun për mua portreti është e krijesa më e ndjeshme, më e gjallë që ajo do të ketë më shumë fuqi. Dhe artistët të kësaj kohe kanë filluar duke punuar për këtë dhe ne të gjithë, duke punuar të gjithë, kemi hap këtë manin që okej, ti mund të kesh këtë portret dhe është gjë shumë e mrekullueshme. Dhe si realizon, për sa kohë të duhet ty për të realizuar një portret? Apo kjo varet edhe nga amatësia ndoshta që mund të kërkojnë klientët? Zakonisht kur merr një porosi një foto, shifet sa detaje ka fotoja dhe që vendoset për masa më e përshtatshme, sepse nuk është e alejde shumë në dorë, sepse klienti mund ta dojë shumë të vogël, por është një foto që do një mallësi të përshtatshme që të kapën detajet. Por po marrim me punimet në përgjithësi një portret, tani më duket pak kështu sepse ai vitet të eksperiencës, po unë bëj paktën në ditë 3-4 portret. Domethënë kam një lloj shpejtësie në punim. Me 3 orë, 4 orë një portret normal përfundohet. Ka një teknikë, një term specifik, teknika të cilën ti ndjek? Duke, si që preka, duke qënë se studimet indërpreva në mes, unë jam me një stil dhe një teknikë vene-vene ndryshe nga ajo që mësot në shkollë. E them këte sepse duhet që të ndaj dhe me artistët e ri, të mund t'jem duke në ndjek të shqit, sepse arti për mu ka regullot, pa tjetë të dimësojmë të gjithë regullat, por në qësë të bërë në artist, në du t'i harrojmë. Edhe, duke thëmë këte, unë të knjiga ime është e që unë dje më rehat dhe unë punoj më lishëm dhe më mirë. Që t'jem i lishëm, mos jemi në gurë. Ashtu si artistët bëjnë në faktë, sepse artistët duket si kur janë të lishëm, të shpenguar, te jetë të natyrshëm në gjën që bëjnë, dhe në fakt duket se shkëlqejnë më mirë për e bëjnë këtë gjë. Mësoj që edhe ti e ke gjetur më mirë veten në këtë. Sepse në çonse ne na kufizoa, po na bën rregulla, jam i sigurt që punimi mund dalje i mirë, pa shumë i ngurtë, shumë i thatë. Kjo që lishmëria është ajo që më sugjeroi ta bëj të gjithë. Dhe duhet thënë se punime që punoj unë kam një teknik vaçi si më vjen. Po zakonisht unë filloj me linjat, që sigurisht kryesore, dhe pastaj vazhdoj direkt me portret. Asnjëherë nuk bëj përpara as fondin apo veshin, sepse është edhe energjia më mirë edhe jam unë akoma më i freskët kur punoj me fytyrën. Fytyra ka rëndësinë kryesore. Pastaj punoj me pjesën tjetër që është veshja apo fondi. Besoj që tek syt duhet jetë pjesa ku ti dhe fokusohesh më shumë, sa kuptova unë nga kjo intervistë, që jep edhe më shumë rëndësi. Tek pjesa e syve është po të thënë të paktën 60% të kohës që më merr gjithë punimi është pjesa e syve dhe pak dhe ke pjesë e busqeshjes. Pjesa tjetër ka një përqenje shumë të vogël që punoj, shumë më shpejt. A është e vështirë për të plotësuar kërkesën e klientit? Apo zakonisht të ka ndodhur që ata janë ndarë me pritshmëri të ndukura? Është e vështirë, do të thoja vetëm pjesën në e teknikës, sepse thash unë punoj në një teknikë me tabak gri dhe pardesi. Me kultura shqiptare, si që përmendëm duke qenë se janë mësuar me ngjyra, me peisazhe, duan patjetër punim me ngjyra. Dhe unë kam një punim bardhezi, jam disi më klasik. Po ka një klasik, ky punim i bardhezi është klasik, është elegant, qëndron në çdo ambient. Shumë fin, shumë më i bukur. Por në përballje me njerëzit kjo ideja që është bardhezi sikur i tremb çik, dhe prandaj nëse shefu un kam vendosur pak detaje punime me kolor, të ndonjë varse, të një bluzë, thjesht të sa për të dhënë gjallërinë, dhe kjo ka qenë një përplasje me klientët. Edhe portreti më i vështirë që ke realizuar? Me vinë disa, por do... Dhe pse ka qenë i vështirë? Do teksoja Steve Jobsin. Steve Jobs është bërë për një klinik shumë të njohur në Shqipëri dhe ideja është, sepse në atë mosh, flasë para 8-9 vitesh, të merja një punim aq të madh me një personalitet, ishte një sfidë për mua. Sepse në atë konkurrim ishin edhe piktorët e moshave
dhe që vite shumë shumë son experience. Është një pikturë që ti e fitove me konkurs. Po, e u fitu me konkurs, pastaj ne e bëm në fillim të vogël me buceta. Që morëm pjesë të konkursit dhe ajo kompania ju zgjodhi. Ju zgjodhi mua. Po ishte një sfidë për vështirësinë, madhësinë sepse kishte disa sfida në atë pjesë. Sfida e parë ishte se s'kisha fletë. Sfida e dytë ishte sepse ishte por vetëm portreti. Steve Jobs ishte në një madhësi shumë të madhe, sepse unë kisha punuar akoma aq të madhe portreti. Dhe ajo që e them pse është sfidë, është sepse unë ta bëra portret, pavarësisht se çdo portret u mendon të jap maksimumin tim. Këtë portret edhe kam studiuar Steve Jobsin. E kam marrë përpara sa punoj, e kam marrë duke studiuar në mënyrën se si ka jetuar, çka karakteri ka pas. Pavarësisht se jam ndonjë njerëz teknologjisë, pjesën e Steve Jobsit unë e studiova shumë për ta njohur sa më shumë si karakter. Dhe ideja ishte që pasi e kam punuar të gjithën, më imën vetëm një detaj që planeta më është i vështirë, por është i bukur. Ata që civilitetin që kishte të dëmbë, dhe ajo e zgjidhë që të bënte buqësh atij, ajo është që më kaloi po them minimumi 2 ditë apo 3 ditë që vetëm shkoja vetëm për një vizë të zezë, po ajo viza do të ishte shumë e saktë që t'japja idenë që unë doja. Bëja, dhe kjo ka qenë demon vështia. Dhe në fakt të shpërblye. Ai ishte kapaz disa nga ato. Susat që më kanë qurë lartë dhe ninda ato është dhe punimi ati që me qojnë një nivel tjetër, në të një tenë më të marrë dashës dhe që ai kuptojnë më shumë marrë. Ka qenë një gjë shumë e bukur. Çfarë u ke thënë pasi arrite këtë ku je? Me kaq mundësi sa ke, me këto portreti që realizon, me kaq i lumtur sa je me të gjithë artin që bën, me jetën që ke krijuar, qoftë edhe në aspektin financiar. Çfarë u ke thënë atyre skeptikëve që dikur të kanë vënë edhe shkopinë në rrota, ndoshta për të mos avijuar këtë pasionin tënd? Atë që i kam thënë është që shumë shpejt do kemi akademinë më të madhe në Shqipëri të artit. Ja them tash. Derisa pjesa tjetër vetë me dëshirë e madhe ndaj artit, sinqerisht me ka bërë që mos të fokusohem shumë ndaj skeptikëve, por e them me pasërti dhe me një spirt të mos të ndikojnë tek tjerët negativisht, por duke i thënë mos të bëjnë, mos të ndjekin ëndrat e tyre. Unë thash ishte forca dhe dëshirë e madhe për artin që unë u futa te kjo botë, tash thjesht ta pra jam futur. Luftimi im i vërtet tash i ka funduar te jetë. Ai që unë kam ndruar që në vegjeleri dhe tash po ndjek. Veç portreteve të ngacmojnë gjatë ditës, çfarë ke si muzë, çfarë të ngacmon? Për të realizuar, ndoshta jo portrete, po mund të kesh kam parë që ke edhe të tjera piktura, po shumë të bukura dhe të realizuara një shtrish. Pjesa e portretit është okay primare për mua, po është edhe një profesion. Ndërsa krimtaria ime e vërtet dhe ajo që mund bëj ekspozita, se është portreti, janë pjesa e ndjeshmërisë, ajo që më prek më shumë janë situatat që ndodhet Shqipëria apo dhe apo vende tjera, marrin me që ndodhë diqka që është një bum mediatik të shi që ka një ndishmerit e madhe, mua jo me prejkë unë, si që ishte pjesë termit, ishte një gjësi shumë e madhe në gjithë pjesë në tonë, unë atër bërë një krimtari, për shumë që kam një shpjesht, dhe pjesët piktura që janë koleksionit tim privat. Që që rastet dhe ato që mu me ngacmojnë janë këto rastet me forcë emocionale të madhe, forcë madhe. Po ti e ke pjesë të koleksionit privat, por më thuaj të lutem që do të ndash të paktën këtë për ta parë dhe teleshikues të programit Cil Familje? Po. Pa tjetër që po. Do të tregoj nisi mirë. Vis, unë duha të mbyll këtë bisedë, sepse nga gjithë kjo intervjisin e patëm bashkë, në fakt mua më dhe për shtypjen e njeriu i cili ka luftuar shumë për të arritur atë që bën, dhe një intervist në fakt ashtu siç artistët në të vërtetë janë, plot energji, plot dashamirësi, dhe dua shumë që në fund të kësaj interviste të japësh një mesazh për të gjithë ata të rinj që mbase janë në rrugën e tyre të zgjedhjes së profesionit për të ardhmen, jo domosdoshmërisht pjesë e artit, por çfarë do t'i thoja?
unde dhe thuaj të gjithë të rinjëve të të mendojnë në vetë dhe të bëjnë atë që dëshojnë, të gjenë çfarë duan. E para dhe që është primar, thjesht të gjenë çfarë duan, mos të ndikojnë dhe asë i gjenë. Le të jetë çfarë do lloj profesioni, çfarë do lloj zanati. Unë shpesh them, do kisha dashtë kisha një jetë dytë të isha bërë pucar, për të tregu që dhe pucar mund t'jem njeri më i pasur dhe më i sukseshëm në botë. Duke thonë këthe, unë them që nuk ka rëndësi, mos të nisën i ndisën që ky profesion ka të ardhë apo ka pushtet dhe mund t'jesh i sukseshëm vetëm në këtë profesion. Me çdo lloj profesion mund t'jesh i sukseshëm. E pa, mos i gjenë se çfarë donë, dua vetëm të mendosh si të arrish dhe vetëm të punosh për atë, pa menduar asnjë gjë, asnjë shtys apo gryla që mund ketë, sepse patjetër që do ketë, dhe jo vetëm në Shqipëri, gjithanë ndodh, por zakonisht njerëzit e suksesshëm nuk janë ato që kanë fut gryla, po ato që kanë kalu gryla. Kështu që thjesht të punojnë fort deri të asaj që duan. Vetëm mos dorëzohen.